Mos lviz pra. Po çel lviz, më duket frymë thotë bën me kon kështu. Maksimum 2 vet. Hajde tash. Letri vazhdo. Elgë pak, Mikael. 2 veta vetëm hapuni. Letrin 2 veta aty afër. Edhe pjesa tjetër hajde. Nuk kem të bëmë çesh jo. Sinqerisht, sa më shumë njerëz mbi. Kam të pyet. Aq më shumë. Po të tha ik more, ço, ik andej. Hajde, lviz ik. Sa më pak njerëz aty, ju lutem. Sa më pak njerëz. Hajde të rrim këtu. Do njësi? Natër i kom. O, Luis, të më të largohë. Edhe talisht vetëm fa. Ik, së është momenti fare.